Rritja është dyshifrore. Koha kur kishte rritje ekonomike e pashoqëruar me punësim, kanë mbaruar. Besoj që në referencë statistikore, përtej debatit politik që natyrshëm bën politika, diku me emocion, diku e bazuar të statistikat, do duhet i referohemi krijimit të vendeve të reja të punës në 4 vitet e fundit. Besoj e shumë e thjeshtë i referohemi statistikës që në 1 janar të 2013-s kanë qenë rreth 431.000 vende pune. Ndërsa në prill të vitit 2018, nga borderoja e tatimeve janë gati 667.000 vende të reja pune. Janë gati 35% të vendeve të punës që janë krijuar në 4 vitet e fundit. Punësimi vijon trendin e tij rritës, ai është rritur në të gjithë sektorët e ekonomisë. Unë solla shembullin me një kërcim pozitiv serioz prej gati 5% në tremujorin e parë të vitit 2018, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjatë këtij viti, papunësia është ulur në nivelin më të ulët historik, 12.5%, ose me një rënje prej gati 1.7% në bazë vjetore. Ulja e papunësisë tek të rinjtë, shumë kemi për të bërë, megjithse praktikisht papunësia tek të rinjtë në Shqipëri është më e ulta në rajon, asnjëri nga ne nuk mund të krenohet me këtë, sepse vazhdon të jetë akoma shumë e lartë. Është larg asaj që ne kemi pritshmëri brenda këtij mandati, dhe këtu po ndaj me ju objektivin e qeverisë për papunësinë, për ta zbritur në nivel një shifror.